Qame. Lene tash njeri s'do në burr, vari kajnë tash. S'ka bën respekt e Jo deri ma shti me zor më shajt, e ka fol me banditin privat, i kanë ashtu i ka thonë mos më shaj njeri, se shaki se ky arratkari. Sheiku Durrësit, ti je sheik do thon, je fare, ti je sheik që çuni keq është. Tani si i ditë ta çova lajmin s'ma pranove. Çfarë thot për ty do Jo s'ta thon? pranon ai bëskim, po botin mbi 500 vet lef s'ta pranon. Po bro, kur i ka 2000 vjet s'ta hap lajmin. Mark Gojorsaj. Po lene më Valerën e Valera i ka bo i ka bo buz shia rob të posi. E bona viral dojnë rob. Ma vdek shef komplet si ai luku sheba. Jo ç'te se kam mjekrën, se mjekrën që shtu e ka, ai shtu e ka. Ku të shku o kar? Ka shak Klevjet, ka shak Klevjet, ka shak Klevjet. Jo mos e smeret Klevja mo me të sha, më harroni atë punë, po se Klevja po hyni me shajt, do shaj ty, të pshaj e mu, të shaj e tjetrin, se hyn pastaj valla saj. E po hyni me shajt pastaj mu, e, hu, shia mot, me më shajt mu s'ku ki shajt zotin. Po të ekstra ekstra. O kar, a the se do të çoj lek, se shko të pi kafe. Po ta pak punë po ka se më ka këtë energjia. Du bull. Më ka kap energjia o ka se si ha 200.000 lekë o ka, si ha rob. 200.000 lekë punë një javë. Ai legen, mos bëj, mos thom se për sa i bot, për sa sekonda i kap 200.000 lek. Sa sekonda i kap 200.000 lekë? Për 10 sekonda, pazi. Ose ja, për 1 minut. Kanët, unë qenë ato me brazilianët, ato kolumbianët, iku doli, hyni pasaj me mu më live, ju bani 3-4 mijë vetë varigorësit. Po mos jep famë o vëlla, sa ai s'na jep neve famë me muj. Pse jep famë? No të në talli karin me ta, ti se kupton. Unë e fus këtë për talli karin. Se ai më shishë me muj as 10 vet as na i bën me s'na ishë më na. Pa ja stesi është kur ma ja 16 vjeç, aja pjedh ropshe. Ajo s'ka familje më, po me ku ka nan bab, po qa nanë. A, qa? Ti je i spur psiqik o Kam shoku. punë, o ka, i bje për keq kam punë. Po do dalë më rafshi, do dalë jashtë, jashtë, do I dalë bje me për keq kamerë. ishte ula amshori atje. A, mos fola shu, o shoku. E, a do ma të jeton me dajë? Jo, dola, jo, jetoj poshtë, unë po lartë të erdha, ja. Dola, ja. Akoma ke i vend që nga varikars. A? Hajde këtu, hajde. Hajde këtu të pres, hajde se të pres këtu të A, lagje. kam aty, aty policia do 3 ditë më ardhe. Hajde, hajde. Po qa policie, shku nga me policinë, hajde të gjuje. Rap për burë, se bëj shaka unë se e bona kota të herë, se si s'bën gjë me dajën ky. Ka punë thot më ja morën në gojë thot ky. Po, vari kash, mos lexo, mos lexo komente. Ik, hajde, qa. Ke ngel rrugëve, e, ku do flesh sot? A do të nisja 200 euro tani? Pa po nisi, ti je pika A, ti je pa bukë që ti të lyp më kar. Na, nisja 100 euro. Pas Unë s'prish lek, o shoku, unë s'prish lek, se unë lagje rri, a do me të prish, a do me të çunë lek, në 100 euro. Për respekt. Po çoj ha. Po pari lesh të burë s'kam as për vete, unë mirë keti. Ja, po të kisha më rëf shpje, ti kisha çu për kokë plagës. Ti s'qove ku isha në burg më varigarist. Po ku më them theti mu, po ti kishe në burg, o Ta du shoku. të thonë ku je në burg, ha? Po jo më dha kishe ku ishe në burg, ti s'kishe nevojë, se të gjushin njerëzit. O ka ku ishe në Shqipëri, o kokra legenit. Po të thash unë a do të sjell në gjë, jo, theti, as thash unë ty. Jo, the se jam me këtë Bobin këtu, the, i kam gjitha, kupton, nuk mungon asnjë gjë. Kishe ma të shoku unë aty, kishe i shok mirë aty. Ta legeni ja se dalla verë, po ti brama mu? Po shoku, të shia, a më do mua, as më do? Po do. A që edi ti Se vesh i po, dajën, o ka, se po e që dajën ki morë fund, ti kërë fama. Po daja ka morë famë, daja, na mori Mos të i famë. dajën, rri me dajën gjithmonë. Jo, daja thotë ja Kur pres po reklama, karin. kur po reklama, nxirë dajën, ja bëj kështu. Po, ashtu. Pa atë, di sa na ka shkruar për reklama në Shqipëri. Ah, Por, merë Hajde, dajën, hajde. të gjithë dajën edhe. Po, do të marrim dhe ty, e, imagjino të bësh një video ti me dajën, që sa mund shkojë 2 milion. Po, unë e imitoj fikse ta, po se kam lënë dhe mjekrën si daja. Dale, se ti me dajën aty të bërë reklam, shko video 2 milion like. O, se më ka shkuj daja mu në priva, po, kështu shkuj për para. O, kast, unë kam 6.000, unë t'i pres kogje, ta që kam në qatë të bërë. E, u Kishte pas mërzit, pa presion. U mërzit. A, o, ka të varikajnë, se s'ka pa i shkred jo. O vlla, të shi unë ta bëj pyetje, të shi ti po thu që jesh me dajën. A që jesh ti me dajën tata, vlla, ta bëj pyetje. Po su qive ti me dajën tata, s'mund të shije me dajën tim. Po, Se nuk e qi dajën i, bino shoku. Po, dhon, po su shivi ti me dajën tata, s'unë shi me dajën tim. Unë s'jam qine e me dajën, për shok. As të sem qi as me dajën, as I me ka shi ajë. se dash si shumë famë, se di që do të pajtohesh ti, po ke bo gabime shumë, vlla. Një do Geshaj. pa nakuar. A se po që të bëfullor një më i Jo, fatë. jo, i ka shoku, i. Po shoku, unë ja kom thonë këtyne, ti nuk je djali keq, ti gojën e ke të keqe, se kështu zemrën se ke të keqe. A ke qenë në Shqipëri ti, a ke qenë në Shqipëri? Jo, po s'kam shku akoma. Qa veni je aty, qa veni je? Portugali. Portugalia, ke qi, mo tako Cristiano Ronaldo. Qa Cristiano, Cristiano, iku fama dhe pak Cristiano e shef të pi kafe me mu. Uno kafe korto. Cristiano Vargaj doli në pension. A e la futbollin Cristiano? Po qa kalon futbollin Cristiano e ka 200.000 euro minutin o shoku. Ja, rëp shumë lekaj, më, po me rëp shpi. Shifa në në shtëpi atit, tani po bonën në shtëpi atit, pa zoti. A qa shpi, ne s'kena pyet me po shpi alle gjiu, tu po 4 vjet burg për shpi, tu o pisha. Tamam. Të bëjmë shpinë ati, shpinë ati të shoh jem kanë vra para se ty. Kafe korto. E, ne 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 na ati kap ka thonë njoni, mu plagën e Cristianos del të ne vetëm tek punë me rëp shtëpie. plaku Cristianos. Plaga, plaga vet. Plaka vetë, se plaku i ka vdek atit. Ka thonë një shqiptar, tha i del plaga vet në herë, tha i del kështu kot, tha te kap tha në herë, tha ti mush me bo në meme me te. E, po, po, qa me me të heqin qafë, o shok, mi ta... Jo më shokë, ma ta ku kështu thjesht mi thonë, you are mother Cristiano Ronaldo, yes, do thoja, jo, njerëz të njohin atë. E, po, ne kena fat keq se ne na kapin në allegjive, na kapin akoma pa... Akoma pa hym shtëpi me vjedh, na kapin për jashta. A për këtë punë edhe ne kena dështune. Na kanë mallku. Se s'bën e i vjedhje shtëpi është ani. S'ka, këtu i kanë qi, mo, këtu i kanë blindu, o burr. I ka, çdo vend i shef grila gjitha mbyll, edhe kur fleni mbyllin grila aty, i kanë bërë paranoja shqiptarët italian. Ne kanë gjithë atë zonën ku jeti, e. Ja kanë qi motrën, tu policia raket shko për not vinë e vjedhin. Ja. Ne do do byth me vjedh o shoku, të fusin plumin të vrasin. Se ne i shohim, ne i shohim çuna që Ku vjedhin. italian janë rëpqima. Po e di si Burg ka ardhë anglez, janë nga pidhi motrës vet, ka ardhë në Shqipëri për mua, ka, ka ardhë i herë në burg më ka taku, ka deshme më taku, tamam s'më ka taku vetëm ka përqafu nga zgara, se se, ka, se lijoshin. Më ka ardhë më ka taku ku kam dal, ke i natit, unë s'kam i nati rëpqima. Që ky bële shuli që tu, rëp të motit i kapi super kardinal pidha, unë i kam kap në Spanjë, unë parë jam shput nga shqiptarë, kam kap gati ditë për ditë pidha, kolumbiane, venezuelse, e, qento argentinse, e karin pidh, lloj lloj pidhash kam kap, pra nëse morë më shqiptar. Unë kam nënë e motra fësit e mia, unë i fusit bëmë stërvitje, veshem mirë, a kupton? Dal që tu më live me 800 vet, me 1000 veta më live, e ti kapi alamet pidha shqiptare, po nuk më ha karin, se ndryshoj për ta. Unë maj që të rritem. Sorry for you. Unë maj që të rritem plak, se ndryshoj për venat unë që do në këto kurva do këto me ndryshu unë, edhe më arta ma pa mu bo me mu. Kush do me ndryshu mu të vinë tjetër. Edhe kush më ka taku në jetën reale mu, që nga alamet djali më kanë thonë, a kupton? Që nga i komunikueshëm, djali i qetër, po normal i kam thonë se aty është loja, unë s'do rri si prift aty si hoj, që s'nje kush, po s'bën as sikar. Kjo është këtë muhabeti. Pa ne, mu s'u lodh një këtë, se s'më han kari për ju mu. Kot e keni nënë motër. Ta, goca huj, ka pre biletën sot ashtu. Vjen në Portugali. Nesër, mas nesër pres biletën, unë shkoj atje ku është ajo në Europë, qa veni është atje, shkoj jetoj te ajo, ose vjen e jeton tuke unë, ose shkoj me gjithë ta në Shqipëri. Hajde natën e mirë. S'do rri unë pres, a kupton, që jeni ju e mani veten gjasma për pidho ma të lezetshme, pidha të mirë, edhe u, na plasi neve, po ky kështu së kë bë kym TikTok, unë nuk merrem me këtë se ky të len nesër, mas nesër ta fut karin e të len. Po më normal se ti kurvi e rëpqi me jeti, se ti po të mashtrove ty ta fut karin çdo kush. Vjet tjetri ja kupton me makinë të mirë, të bë për vete, se kështu jeni ju. Po ndryshova, unë po bëna hoxhën, unë po bëna priftin këtu, djalin e mirë, djal, a kupton familjar, djal i rregull, tak, ju kështu doni, a kupton, famën e ka ky që nga djali i mirë, pse mos ta kem unë këtë. Kurse kështu ku bëj si rrotkari unë, se rri të bë me femnat. Ngacmo njërin, ngacmo tjetrin, duke shajt, duke bo, ja, nuk pa për mu ky, nuk pa për mu ky. Shkoni kapni këto varikërisë, shoferat e kamionave, se këta e bëjnë si çuna të mirë, të janë familjarë, a kupton? Të janë të rregullt. Të e mojnë rrogën, a kupton, edhe i përkushtohen familjes. Ju fusin edhe karin juve, jo derdhët në gojë, i thoshin të shi shkonin blu, robt e motrët, kush e ka pa nga afër që është kjo yll, thoshin, që nga yll bote, se mora unë plak, se ishe pornostar ajo, i kishte vije të uqi, të isha sot në Angli, do kisha edhe fëmijë me ta rrezik. Se ajo më do të mu, se jam gjithë i djalë, se jam unë djalë varikajnë si këto, e kanë, ke këto varikaristat e TikTokut kanë ka pidhët mirë, se janë të vdek në kam si pidha motre, ti mor era. Sorry for you pra varikaj, që ti thëmë, si ishe me fëmijë, rrot kari, ku di unë anglisht. O, nuk ndryshoje patriot në në motrë, as e rruj karin, vdek familja hiq, as e rruj karin, që jam të moj që qëndrim. Jam të moj që qëndrim. Tak, ato arë tjetra plako. Nuk janë këtë me mentalitetin e kurvave të Shqipërisë. Shqiptara është, po s'ka mentalitet ashtu ajo. Tak, shoku të vjen, takon nga afër, do me të pa që djali je, ikën punë vet, na shkojnë gjonat mirë, shkoj unë ka ajo, ose vjen ajo ke unë, ose ikim jetojmë të dy në Shqipëri. Sa ajo jeton në Europë, unë në Europë. Vetëm se s'jemi ja me të njëjtin qytet. Po mos se s'ndryshojmë, mos më hamër kari hiq.